Mbledhja e Këshillit Bashkiak të Shkodrës ka përfunduar pa mbërritur në pikat që interesojnë qytetit dhe zhvillimit për muajt në vazhdim. Ka qenë Partia Social-Demokrate fillimisht që ka kërkuar që projekt vendimet, po bëhen për fushat dhe grupi i këshilltarëve ka braktisur mbledhjen. Masi kena kalu pika jetësore për qytetarët e Shkodrës, grupi PSD se i shef projekt vendimet në vazhdim të paligjshme, duke qenë se jena në fushat zgjedhore dhe nuk do të marrim pjesë. Faleminderit. Është në drejtën tuaj. Menjëherë pas kësaj lëvizjeje të këshilltarëve të Tom Doshit, grupi i këshilltarëve të Partisë Demokratike ka kërkuar 5 minuta pushim, por të rikthyer në sallë dhe vendosjen e bojkotit të Këshillit. Na nuk e shohim veten pa të ricë e këtij Këshillit Bashkiak. Prandaj me keqardhje nuk mund të bëna pjesë e këtij votimit. Faleminderit. Në fakt ju e votuat randin e ditës. Randin e ditë për ato pika deri aty. Dhe sot nuk mund të jena pa të ricë e pjesë tjetër. Sjellja e këshilltarëve të Partisë Social-Demokrate dhe Partisë Demokratike kanë gjatur reagimin e këshilltarëve të Partisë Socialiste, të cilët e kanë cilësuar të papranueshme sjelljen e kolegëve këshilltar. Në ditët kur kena nevojë për një dhënie shtys zhvillimit të këtij qyteti, i cili çdo ditë po merr pamje tjetër, braktisin mbledhjen. Sot janë disa pika shumë të rëndësishme dhe etike për qytetin e Shkodrës, të cilat nuk bin ndesh asnjëna prej tyre me asnjë pikë ku cënon kodin zgjedhor. Realisht është e turpshme që braktiset jo salla, ata sot s'kan pa bojkot, puna vazhdon. Kanë braktis hallet e qytetarëve, kanë braktis nevojat e qytetarëve. Do t'ju lutesha zonjave, me që janë vetëm zonja nga partia PSD, të qëndrojnë, sepse nuk ka të bëjë as pak me përzierjen elektorale apo fushat politike, por janë projekt vendime të cilat prekin drejt për së drejti qytetarët shkodran. Me braktis sallën, jo ne si këshilltar, por me braktis popullin e Shkodrës, sepse pra thonë shoqet që janë shumë gjana për të mirën e qytetarëve të Shkodrës. Një ndër pikat më kryesore të dërguara për miratim në mbledhjen e Këshillit Bashkiak ka qenë ai menaxhimi të plazheve publike nga Bashkia Shkodër në plazhin e Velipojës, pikë e cila lë peng menaxhimin e hapësirave për pushuesit, ku siç e parashikon ligji, një pjesë e hapësirave do të menaxhohet nga shteti me çmime konkurruese ndaj privatit dhe duke ofruar zgjedhje për pushuesit.